Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të dashur vëllezër dhe të respektuara motra, pranoni përshëndetjet tona më të sinqerta nga kudo që na ndihni nëpër botë. Të nderuar besimtar, ju tashmë e dini se ne kemi marrë një iniciativë për ndërtimin e një çerdhe të diturisë, e cila do të shërbej për tërë malsinë e sharrit, por edhe më gjerë, ku do të mësohet mësim besimi, leximi dhe nxënja përmendsh e Kur'anit famëlart, kurse në gjuhë të huaja, çerdhe për fëmijë, si dhe edukimin e arsimimin e të gjitha gjeneratave të cilat do të shprehin dëshirë të vinë dhe të mësojnë në këtë çerdhe, ku ne nga ana jonë do t'ju sigurojmë atyre transport falas deri tek deret e shtëpisë së tyre. Siç e shihni besimtar të shtrenjtë, na ka ngelur edhe shumë punë për t'u bërë derisa të përfundojë ndërtimi i mektebit. Dhe ne, duke mos pasur zgjidhje tjetër, detirohemi që sërish ta kërkojmë ndihmën dhe përkrahjen tuaj. Ne me ndihmën e Allahut, fal kontributit tuaj, kemi arritur që ta sjellim mektebin deri në këtë formë të cilën ju e shihni. Dhe shfrytëzojmë rastin t'i falenderojmë të gjithë ata të cilët kontribuan për blerjen e vendin dhe ndërtimin e mektebit deri në këtë fazë, duke ju përgëzuar me fjalën e Allahut të madhrishëm ku thotë: e çka do që të jepni nga pasuria, s'ka dyshim se atë Allahu e di shumë mirë. Ata të cilët pasurin e vetë e shpërndajnë në rrugë të Zotit natën e ditën, fshehu razi ose haptazi, ata shpërblimin e vetë e kanë të Zotit i tyre dhe për ta nuk ka as frikë e as piklim. Ne jemi dëshmitarë se muslimanët e këtyre trevave kanë qenë ata të cilët i kanë ndërtuar xhamit, mektebet, medreset dhe e kanë mbajtur të gjallë jetën fetare duke flijuar çdo gjë të shtrenjtë të tyre. Vetëm e vetëm që feja Allahu të jetë e gjallë në mesin e popullit tonë. Dhe ne të gjithë jemi dëshmitarë se ju e dëshmoni këtë në mënyra të ndryshme, duke ndihmuar kudo që e lip nevoja. Andaj edhe ne sot ju drejtohemi juve besimtarë të shtrenjtë që të na ndihmoni me qëllim që ta përfundojmë ndërtimin e këtij mektebi. Ne nuk kemi kujt i drejtohemi tjetër përveç se juve besimtarë dhe vëllezër të shtrenjtë, sepse Allahu i thërret besimtarët dhe ju thot: o ju që besuat, bëhuni ndihmëtar të Allahut si Isai i biri i Merjemes, kur u patën havariunëve. E kush janë ndihmëtarët e mi për në rrugën e Allahut? E havariunët i thanë: ne jemi ndihmëtarët e rrugës e Allahut. Allahu na thërret duke na thënë: o ju që besuat, bëhuni ndihmëtar të Allahut, ndihmojeni fenë e tij ashtu siç e ndihmuan ata për para nesh. Të dashur vëllezër, e jani të bëhemi ndihmëtar të fesë Allahut, të kontribuojmë në ngriqen e kësaj çerdhe të diturisë, për këtë vepër të pavdekshme për para se të vijë një ditë për të cilën na e tërheq vërejqen Allahu i madhërishëm ku thot: dhe jepni nga ajo që ne u kemi dhënë juve, para se ndonjërit prej jush t'i vi vdekja e të atëherë të thot: o Zotim, përse nuk më shtive edhe pak afatin e vdekjes që të jepja lëmosh e të bëhesha prej të mireve, të kontribosh në një vend ku do të mësohet dija, shpërblimi është aq i madh sa që Muhamedi alayhi salam ka thënë: ai që merr rrugën për të marrë dije, të gjithë gjallësat, por edhe peshqit në det bëjnë dua për të. Dhe në një tjetër hadith thot Muhamedi alayhi salam: me lajket i ulin krahët e tyre në shenjë respekti për kërkuesin e diturisë. Para mendoni vëllezër, çfarë begatie të madhe ka ai i cili shkon të marr dije. Por çfarë begatish dhe sevapesh mund të ketë ai që ndërton një çerdhe të dijes? Çfarë shpërblimi do të kenë ata që do të sakrifikojnë nga pasuria dhe vetja e tyre që të ndërtohet kjo çerdhe e dijes? Pa dyshim se ata do të marrin shpërblimin e të gjithë atyre nxënësve që do të mësojnë në këtë mekteb deri në ditën e gjykimit. Prandaj unë s'kam çfarë t'ju them tjetër, vetëm atë se çfarë thot Allahu i madhërisëm: o ju që besuat, përgjigjuni Allahut dhe të dërguarit kur ju thërret për atë që u jep jetë. Prandaj ju thërras të gjithëve, kudo që të jeni, që t'i përgjigjemi Allahut dhe të dërguarit e tij, të bëhemi ndihmëtarët e fesë Allahut, e t'i japim Allahut një hua të mirë, me shpresë që ta gjejmë shpërblimin tek ai nesër.